shumë tjetë dhe entuziazëm, sepse ajo që do vi tani në studion e Why Not, është një vulkan i vërtet. Unë i dashuroj femrat rebele, femrat që nuk kanë frikë ta thonë hapur opinionin e tyre. Dhe le të themi që ajo e ka kryesuar këtë sezon dhe është më e ndjekura për këtë gjë, ka fituar zemrën e të gjithë shqiptarve për opinionet e saj që jep dhe mbi të gjitha, më ka frymzuar jashmase shumë edhe mua për mënyrën se si rendit fjalët në fjalitë e saj me sinonime të pasura sepse është aq vajzë e lexuar. Për më tepër, unë dua ta prezantoj si kapedania e të drejtave të grave në Shqipëri. Kam kënaqësin të ftoj në studio Jacqueline Lekatari. Faleminderit për super prezantimin dhe për kapedania të drejtave të grave. Love it. E meriton, e meriton. Do ta vjedh. Patjetër zemra ime, është e jotja e këtë merituar realisht këtë titull dhe je vetmja në Shqipëri që ja vlen të të vihet këtë titull. Faleminderit shumë. Të qenurit kapedania të drejtave të grave në një popull maskiliz ka dhe këto peripecitë e veta. I ka, i ka. Po, ajt, ajt, savash, savash, do dalim në temë. Le ta nisim një herë me temën, duke qenë se sot është shtunë dhe sot është 1 prill. Kështu që me që jemi në 1 prill që është dita e gënjeshtrës, dita ndërkombëtare e gënjeshtrës. E para punës pyetja ime është Zhak, cila është gënjeshtra më e shpesh që ti thua? Nuk para, nuk them gënjeshtra, nuk më pëlqejnë gënjeshtrat, kështu që nuk them gënjeshtra. E them të vërtetën, po, mbaj përgjegjësi për gjërat që bëj dhe për gabimet që bëj. Mendoj që është gjëja më e mirë që mund të bëjmë. Gënjeshtrat, kur ti thua gënjeshtra, duhet të mbash mend gënjeshtrën që ke thënë, edhe ajo më merr shumë energji, kështu që mendoj që gjëja më e mirë është që mos ta fus veten në këto tunele të errëta dhe them të vërtetën. Jo, nuk e kam qejf gënjeshtrën, nuk gënjej. Sipas një sondazhi, gënjeshtra më e shpesht e thënë nga njerëzit anën ban globit ishte fjalia po vi. Po vi. Në të gjitha kuptimet. Unisa, e kam, jam rrugës. Po, e dashur, prandaj dhe pyta se mos është edhe për ty. Jo, jo, unë erdha në kohë sot, nuk u vonova fare. Po, e drejt, e drejt. Po mirë, po gënjeshtra më e çuditshme që ti ke dëgjuar për veten tënde. Oh, shumë gënjeshtra kam dëgjuar për veten time, që kam qenë martuar, që jam divorcuar, që kam braktisur fëmijë në Itali, kjo ka qenë gënjeshtra më absurde që kam dëgjuar për veten time, po. Që jam gay, që jam trans, gënjeshtra nga më të ndryshme. Atëre, shiko këto gënjeshtra të vogla, ja se erdha, ja se ka trafik, o, mos, harova, më falë, janë që në gënjeshtra të bardha. Të bardha, janë të pranueshme. I toleroj, si jo, nuk kam aq në lapse letër. O, okej, ndërkohë, kur u fute në studio, ne të pam coverin e telefoni, që është një foto jote e bukur që ka dalë nga revista Living, super seti fotografik që keni bërë bashkë me Niko Komanin, dhe tabu.al. Po. Si po shkon tabuja? Tabuja po shkon mirë, nuk kam shkruar shumë për shkak të impenjimit të fundit, sepse jeta është shumë frenetike. Megjithatë, në atë kontekstin ku ndodhem tani, po mundohem që mos shkëputem nga tabuja dhe të jap mesazhe të ndryshme që përfshin tabun edhe përfshin atë pasionin tim të madh që është edukimi seksual dhe edukimi në përgjithësi. Kështu që tabuja ndonëse nuk kam shkruar, prapse prap aktiviteti im ka vazhduar, sepse aktivizmi apo impenjimi im për të drejtat e njeriut apo për gratë ose për komunitetin LGBT nuk është vetëm në të shkruar, por është edhe në terren. Edhe në terren, në fakt edhe po flisje në telefon qëpar që ishe duke u angazhuar për një takim të radhës. Po, nuk po e them datën, por kemi një takim me antarë të tjerë të komunitetit për të prezentuar manualin e aktivistit për komunitetin LGBT.
që për mendimin tim është një nisëm shumë e bukur. Unë nuk kam qef të ndaj komunitetet, ose të quaj minoritetet, se vetë epiteti më duket sikur i zvoglon edhe i izolon edhe i bën satelitor. Unë mendoj që ne mund të flasim vetëm për të drejtat e njeriu, se të gjithë jemi të barabartë edhe kemi të drejtë të jetojmë jetën si të duam ne, si na përshtatet ne, sigurisht pa i dëmtuar të tjerët. Kështu që mendoj që është vetëm të drejtat e njeriu. Je kapedane ku bëhet fjalë të gjitha për protestat, për dhunën ndaj grave. Po, është një gjë që nuk e toleroj fare dhe ndërkohë dhuna ndaj grave, le të themi që ka kaluar në diçka të zakonshme në Po, unë e quaj holokausti i grave, sepse si vjet kemi 7 gra, nëse nuk gaboj, 6 ose 7 gra të vrara deri në ditën që flasim sot, që është numër shumë. 2023 nga janari. 2023-shi. Domethënë këto 3 muaj. Nga janari, po, po, këto 3 muaj, besoj që mban, ke ende në kujtes çështjen e grave që u vran, 3 grave që u vran brenda ditës. Bravo, po, po, shu po. Që, u bë një protest për këtë gjë. U bë një protest. Po pse ishte aq e vakët protesta? Protesta ishte aq e vakët, sepse ne jemi një popull që me sa duket po normalizojmë dhunën, po normalizojmë fenomenet e këqija, po i legjitimojmë ato dhe na duket më së normale. Edhe kemi humbur besimin tek shoqëria, te institucionet, te ligji dhe jemi në një periudhë shumë kritike dhe shumë serioze për zhvillimin shoqëror, mendoj unë. Se fakti që vriten 3 gra brenda ditës edhe nuk ka asnjë lloj reagimi shoqëror, nuk ka turma njerëzish, grash, vajzash, të cilët kërkojnë llogari, kërkojnë llogari shtetit, sepse ne nuk na mbron, pse ne nuk jemi të sigurt në këtë vend, për mua është shumë shqetësues. Dhe nëse ne angazhohemi dhe ngrihemi dhe revoltohemi dhe protestojmë për disa çështje të tjera që nuk kanë të bëjnë fare me të drejtat e njerëzit, për mua është e tmerrshme. E tmerrshme dhe e di ku është pjesa për të qeshur. Flas tash, flas mi çik shualla why not, e kupton. Për të qeshur është shqiptari për të ngritur për të drejtat e veta apo gratë për të vërsulur për të drejtat e tyre se po shohim çfarë po bëjnë, janë pasive. Ah, ma për Luizin? Po et nami, kështu që si të duket kjo gjë kaq paradoksale, që ndjekin shumë formatet televizive të tilla dhe ndërkohë humbasin jetën njerëzit me nga ana tjetër. Sepse ne jemi një vend. Mos duhet të dalin këto vrasjet në TikTok që të bëjnë interesante. Jo, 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 absolutisht jo. Unë mendoj që ne jemi shumë të frustruar kulturalisht dhe duke mos pasur një jetë kulturore të pasur dhe duke mos pasur një shpirt të pasur, çfarë do lloj momenti gëzimi, e përjetojmë, impersonifikohemi tek ajo ngjarje, tek ato personazhe dhe çfarë do lloj dinamike që ndodh nëpër emisione të ndryshme, duket sikur po përjetojmë ne pikërisht sepse jemi impersonifikuar tek ai personazhi dhe duket sikur një fjalë apo një koment do e çojmë drejtësi në vend ose do ndihmojmë personazhin ose do ndihmojmë ato për jetimin ton. Por po të vështrojmë, po të largohemi nga televizioni dhe të kërkojmë se çfarë aktivitetesh kulturore ka në Tiranë, më besoni që ka plot aktivitete kulturore në Tiranë, duhen vetëm kërkuar, duhet vetëm shkuar dhe duhen gjetur dhe duhen shijuar. Pra, Tirana nuk është aq e varfër me aktivitete kulturore edhe me ngjarje sa ne mendojmë. Ato duhen kërkuar dhe ka teatr, ka kinema, ka opera, ka koncerte të ndryshme. Sigurisht që duhet më shumë, pa tjetër, nuk them që është e mjaftueshme. Duhet më shumë, po nëse njeriu do, edhe gjan. Mendoj që detyra e televizionit është informimi dhe argëtimi dhe jo edukimi. Edukimi i përket familjeve, i përket prindërve, i përket shkollës, institucioneve, shoqërisë, po nuk është detyrë e televizionit, kështë qëllimi i televizionit të edukoj, po është të informoj dhe të argëtoj. Kështu që mendoj që çdo gjë që shohim në televizion duhet marrë ashtu siç na vjen, duke pasur këto dy filtra. Oh, okay. Fair enough. Blen. Zhaku. Po mua më pëlqen të them Zhaki. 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 Është më French. Në Kosovë më thrasin Zhaki. Yeah. Në Shqipëri Zhaku. Ty si të pëlqen? Jacqueline. Jacqueline. Në fakt, emri Jacqueline në përgjithësi është emër shumë i bukur, patjetër shumë femëror. Dhe janë të gjitha të veçanta Jacqueline-at. Dhe gjitha Jacqueline-at janë të veçanta. Origjinën e emrit tënd të lutem? Emri im është një emër francez, babai im quaj Zak. Oh, okay. Kështu që ai donte unë jam fëmija i dytë, unë kam një motër, ajo quhet Helen. Dhe babai im donte një fëmijë të dytë djalë, që ta quante Zhak, që të kishte një ngjashmëri me emrin e tij. Unë linda vajzë, dhe kështu që emri im është Jacqueline. Edhe për shkak të Jacqueline Kennedy, që në ato kohë ka qenë
një nga vajzat më të dashura të ekraneve apo të kinemas. Dhe gjithashtu kur kam lindur unë ka qenë dhe një film shumë francez, shumë i njohur në atë kohë, moshat e mëdha besoj të mbajnë mend, Jacques i Pamposhtur, që është historia e një sklavi i cili në fund të ditës apo në fund të filmit iterit të tij ja doli të triumfojë. Dhe kështu që ai mblodhi bash gjithë të arsye dhe vendosi që unë të quhesha Jacqueline. Zemra ime, ai shikon që emri pak a shumë e personifikon edhe karakterin e njeriu. Po po, edhe unë besoj që emri është pjesë e identitetit tënd edhe e karakterit tënd edhe nuk dua të them një lloj fati, sepse unë nuk besoj në fat. Po gjërat në mënyrë të cuditshme. Por mendoj që e mbart si një lloj personaliteti. Unë nuk mund të quhesha Kasiana ose Amelia për shembull, nuk më përkasin fare si emra. Më pëlqen edhe që është i pashquar, Jacqueline, jo Jacqueline. Aha, yeah, I like it. Po mirë, çfarë mund thuash për emrin tim, Roza? Roza, emër lule është. Emër lule, mendoj se më shkon zemër. Të shkon sepse trëndafili është i bukur, po ka dhe gjëmba. Kështu që qëndrojmë. Qëndron. Vjen herë e mirë. Vjen herë e mirë. Tani, ndërkohë që flasim me Zhakun, unë peshkoj që a më intereson dhe në bisedë si për, dhe unë nuk besoj të fati. Jo, sepse mendoj që, sepse unë e lidhë me filozofinë dhe them, okej, nga ana filozofike koha nuk ekziston dhe nëse ne do e mendonim fatin, të vërtet, atëre e fati do ishte një linje gjatë, ku ti di çfarë do ndodhi në të ardhmen, po kjo nuk qëndron nëse koha nuk ekziston, kështu që unë mendoj që ne edhe ndërtojmë vet fatin ton, edhe kur ne marrim disa vendime në të kaluar edhe në heshtje, pastaj ato vendime mbas disa viteve mund të kenë disa pasoja ose disa përgjigje të situatave që kemi kaluar, pra mendoj që ne ndërtojmë vet jetën ton. Nuk dua të besoj që jetën time ka dikush në dorë për posmeje. Kështu që prandaj nuk besoj në fat, mendoj që mund ta ndërtoj vet. Dua ta ndërtoj vet. Po çfarë dihet? Ti je ateist? Jo, unë jam ateiste, po jam ateiste e bindur. Ateistja më e thekur që nuk beson në Zot. Jo, nuk beson. Dhe ka ardhur në studion e njerëz që beson shumë. Po, po ne bim dakord që nuk bijem dakord. Po, patjetër. Pra kjo është thua arsyeja jote pse nuk beson, pse je ateiste? Pse nuk beson në Zot? Pse nuk beson te një fuqi më inteligjente që lidhen gjërat kaq bukur të kozmos? Mua nuk më duket sikur gjërat lidhen kaq bukur, sa i thua ti, nëse unë besoj në Zot, përkundrazi më duket sikur ka shumë gjëra që nuk lidhen fare me njëra tjetrën, nuk kam fare logjikë, dhe mua më duhet logjika që të besoj në diçka, më duhet që të ketë një fuqi analitike, ai mendimi në të cilin unë duhet të besoj, dhe unë besoj në shkencë, e cila nuk e ka të gjitha përgjigjet, por e mban të hapur opsionin dhe thot ne kemi ende për të zbuluar dhe për të ditur. Kështu që unë preferoj të zgjedh këtë opsionin e shkencës që thotë që ne kemi ende shumë për të zbuluar dhe për të ditur dhe nuk kemi ardhur nga Edeni, Molla, Gjarpri, Adami dhe Eva. Nuk e besoj këtë gjë, më duket sikur janë anekdota si ato të Ezopit që shoqëritë e kaluara dallonin të mirën nga e keqja. Kaq. Zhaku, njeriu në pikën e tij më dëshpëruese thot, o, Zot, më ndihmo. Po ti në pikën tënë dhe më dëshpëruese, çfarë thua? O, univers, më ndihmo. A nuk janë e njëta gjë? Jo. Po thjesht në gjuhën spirituale mund ta quajmë univers, e në gjuhën fetare mund ta quajmë Zot. E njëta gjë, por unë preferoj mos ta zgjedh këtë epitetin që shoqëritë kanë vendosur për këtë fuqi të mbinatyrshme. Ne jemi protone, neutrone, elektrone, mikroorganizma dhe ashtu është e përbërë edhe bota, ashtu është i përbërë edhe universi yjet, kështu që e kam më të lehtë të besoj në materje në të cilën më përbën edhe mua, sesa në një shok imagjinar, i cili nëse do ishte kaq i mirë, do kishte bërë gjëra më të mira, do kishte bërë gjëra më të mira. Diçka tjetër që është komentuar në 2023 që mbase duhet ishte bërë çik më mirë në këtë tokë, është edhe dhuna verbale. Po. Dua të ndalojmë pak të kjo pjesë, sepse është një temë që është lakuar kudo, në për televizione, tek shtëpia më e famshme, në Instagram, pa fund, TikTokun, me thënë, ka marrë veshëm duke se do e mbyllin TikTokun, dhe pëthash, shqyqyro univers. Kështu që ndalojmë pak të dhuna verbale, qa rëndësie ka për ty, Zhak? Dhuna verbale dhe ku mund të
degradoj ajo, e si mund ta parandajon. Mund të kthehet në dhunë fizike, dhuna verbale, mm-hmm. Pra ndaj është shumë e rëndësishme që të stopohet edhe të ndalet edhe të ketë disa struktura që në mënyrë shumë serioze e menaxhojnë, e identifikojnë, e zhbëjnë mm-hmm. Dhuna verbale, sepse dhuna verbale nxit dhunën fizike. Dhe në dhuna fizike ka pasoja që mund të të rrezikojnë edhe jetën. Ne nuk kemi kaluar një revolucion seksual si gjitha vendet e tjera perëndimore. A mendon se po e kalojmë tani? Ndoshta po e kalojmë tani, po jo në mënyrën e duhur. Jo në mënyrën e duhur. Pra ne kemi kapërcyer disa etapa që duhet i kalonin në mënyrë më të ngadalt. A mendon se kanë bërë rrjetet sociale? Po, sigurisht ndikojnë edhe këtu në Shqipëri. Po kalon Shqipëria tani. Mendoj që rrjetet sociale ndikojnë jo për mirë, po për keq, sepse hiperseksualizojnë çdo qenie njerëzore. Kështu që po ndalemi herë të dhuna dhe pastaj po kaloj te këto rrjetet sociale. Është sa shumë kam për ty. Kështu që për mua është shumë, thank you. Për mua është shumë e rëndësishme që po kthehem tek fakti që kur fillova të flas për edukimin seksual dhe kur fillova të dal në publik, unë dija që feedback-u nuk do ishte kaq pozitive. Dija që do kisha dhunë për komente. Por zgjodha që të mos rinë heshtje, zgjodha që mos i fshi komentet, sepse ajo është një pasqyrë vërtet e shoqërisë shqiptare dhe zgjodha që të gjitha këto komente ti marr dhe të prodhoj diçka nga këto komente negative, nga gjithë kjo e keqe të prodhoj diçka dhe të nxjerr një problematik, që është dhuna verbale, urrejtja në komente, nxitja e urrejtjes në komente, bullizmi virtual. Dhe duke parë që nga ana e teknologjike, Shqipëria faktikisht nuk është ashtu e zhvilluar sa vendet e tjera perëndimore, nuk ka as disa ente rregullator për mbarvajtjen e jetës virtuale. Dhe duke parë këto institucione ndërkombëtare që shkruajnë raporte për Shqipërinë dhe këshillojnë Shqipërinë se cilat do të jenë ato politikat qeveritare, unë e di që në vitet e ardhshme fokusi do jetë të drejtat virtuale, do ketë një kartë të drejtave virtuale, siç është karta e të drejtave të njerëzit, por përgatitet edhe një kartë të drejtave virtuale. Po, sepse edhe virtualisht, edhe hapësira virtuale duhet të jetë shumë e sigurt. Jeta jonë po transformohet aty, po transferohet aty. Bota virtuale është shumë aktive, është shumë prezente, do zhvillohet edhe më shumë dhe është shumë e rëndësishme që ajo të jetë e sigurt. Të jemi të sigurt edhe ne që jemi gra, edhe ata që janë më të rritur dhe adult, po të janë të sigurt edhe adoleshentët, sepse ato janë më në rrezik. Ndoshta shumë persona që do na dëgjojnë tani do thonë që në shoqëri demokratike nuk kemi nevojë për modele, por unë jam e bindur që ne kemi nevojë për modele ku të rinj të identifikohen, për modele të ndryshme, të diversifikuara, në mënyrë që të rinj të kuptojnë që mund të jenë vetja, që mund të identifikohen në modele të ndryshme që nuk janë të gjitha të hiperseksualizuara, apo nuk janë të gjitha si një treg, pra si një promovim i vetes për të arritur qëllime kryesisht monetare. Kështu që kjo është ajo që mendoj dhe të do thuash si mund t'ja dalim ne nga gjithë kjo vorbull që ka të bëjë me dhunën verbale dhe me hiperseksualizimin apo me rrjetet sociale që nuk ndikojnë gjithmonë kaq mirë të rinjt. Ke dalë në intervista të tjera vetëm nëpërmjet edukimit. Nëpërmjet edukimit ke dalë në intervista të tjera që ke nxjerrë sheshit, domethënë publikisht mesazhet që të kanë çuar mbi gjitha gra vet. Po, kjo eksperiencë ka bërë shumë përshtypje vërtet. Kjo eksperiencë e fundit në Big Brother më ka bërë, domethënë para se të filloja eksperiencën e Big Brotherit, isha duke menduar të bëja diçka me raportin grua-grua, grua e re, grua e vjetër. Pra, gjyshe, mbes, nën, bi, vjerr, nuse, sepse shoh që ka një ngjecje midis raportit që kanë gratë me njëra tjetrën. Që të vogla ne jemi të mësuar që duhet të gjejmë një burr i cili është në gjendje më të mirë se sa jona, ka një status apo një nivel më të mirë se sa jona në mënyrë që ne të ndihemi të fuqishme dhe ky burr të na mbrojë dhe krijohet automatikisht një si lloj antagonizmi midis grave edhe në heshtje dhe duket sikur ne gratë që të vogla jemi mësuar të luftojmë njëra tjetrën dhe jo të ndihmojmë njëra tjetrën. Dhe ky është një problem shumë i madh që shoh edhe në komente. Pra ti e degeneruar, ti kështu, pse? Sepse unë mendoj ndryshe për një çështje tjetër. Dhe kjo për mua kjo më duhet të mërshme, ku nëse ne vajzat gratë nuk fillojmë të ndihmojmë motrat tona, shoqet tona, besat tona, kushërirat tona, sigurisht që kjo lufta që bëjmë për patriarkatin dhe për të drejtat tona do jetë një luftë shumë ngadalt. Dhe do jetë shumë e vështirë ta fitojmë nëse ne nuk jemi të unifikuara dhe nuk mbrojmë dhe evidentojmë apo forcojmë njëra tjetrën. Nëse unë shoh një vajzë tjetër dhe them kjo është kë, sepse është e veshur kështu,
dhe un jam më mirë sepse un nuk vishëm kështu, un nuk kam bërë asgjë, un nuk jam më mirë në momentin Aha. që un dënoj gjininë të cilës i përkas. Pra duhet të fillojmë që nga vetja, mos ofendojmë vajzat, mos i denigrojmë, që në komente zonjat, se shoh zonja me fëmijë, me nipër, me mbesa, të cilat flasin për moral, flasin për edukat, ndërkohë po bëjnë të kundërtën në ato komente, duke denigruar dhe duke cënuar integritetin e shumë vajzave, edhe vajzave të ekranit. Nëse një vajzë është në ekran, nuk do të thonë që ajo është e degeneruar. Pra t'ia dimi historinë të tjerëve dhe pastaj të gjykojmë. E ndërpresim këtë pjesë të intervistës për të falenderuar bashkëpunëtorin ton Diama Resort. Diama Resort Conference and Spa ndodhet në shkëmbin e Kavajës në Durrës, në faqet të parë me detin Adriatik. Ky resort ofron për klientët një nga ambientet më të bukura në Shqipëri. Nuk mungojnë hotelet që përshtaten me jetën e natës. Por, nëse jeni një familje, shoqëri apo çift dhe kërkoni privatësi, tek ne ju plotësohet çdo dëshirë. Hotel me standard 5 yje, ushqime të përgatitura me dashuri në dy restorante tona a la carte dhe self-service. Plazh privat i kombinuar me një panoramë pyjesh e gjelbërimi. Beach bar, ku mund të shijoni një koktejl ashtu siç e do zakoni. Pishinë e jashtme për fëmijë dhe të rritur, Greek food restaurant, Tarat restaurant, Kids zone, pishinë e brëndshme, sauna dhe spa. Ju them me bindje se Diama Resort Conference and Spa është vendi i duhur për ju. Faleminderit. Dashur, ne këtu në Why Not kemi pijen energjike 82, kështu që do të doja të qerasja. E kemi shumë të nevojshme, pak një dorë energjie. Shumë faleminderit. Ashtu, dhe. Okej, Zhaku po e shërben te gota. Gëzuar, zemër. Gëzuar. Gëzuar. Deri 82. Atëre, ndërkohë që ne pim, absolutisht, çunat e mi duhet pa tjetër ti ingranoj pak me pije energjike. The best of the best. Pija energjike originale nga Holanda, që është në studion tonë gjithmonë, pija që shoqëron bandën e Why Not, që shoqëron Roza Latin, kudo ju më keni parë mua në rrjetet sociale, dhe gjithandej që vetëm këtë pije energjike konsumoj sepse është cilësi e vërtet. Loaded with energy. Oh, yeah! Yeah! Gëzuar! Doja të qerasja pak të gjithë me pije energjike. Me gjitha të shumë, no? Sepse... Zhak, që ti ta dish këtu në Why Not, nuk jam vetëm unë që bëj pyetje, kam edhe gazetarin tim, që ai realisht është botë më vete, pra ndaj dhe ne i quajmë Joja Shtoksorin. Okay. Është komplet, e njëf Joja. Absolutely. Joja do vi tani në studio, për që do të thotë kjo fakti që e njëf ti mendon se do të këtë majtë me hatër për pytje? Jo, mendoj që kur ta shoh me atë shikimin tim ferës, ai do matët... Do stepet.
Ai të aprovoj një. Stoj në studio, Zoja Shtoksori. Tan chung chung tan ta, ta von tin ta, di gan ta ta van ta. Ti gu ta di tan ti guo tin na mang ta. Scusa Rosa, ho dimenticato, ho parlato per un momento. Ta va ti che ta, ti va ta, ti che ti gan tan. A van a ti, a ti, no ti. Atëre, shiko që të kuptosh. Nga Talanda. E, di, e, di. Po. Sorry, Rosa. Disnoj gjë. Volevo, zhëvëzë. Ok, o reguluam, falë se po procesoja gjuën. Gjuën, ok, një gjuën po gjitje. Do përgjigjem me një gjuë tjetër. Shqip më mjafton, tute Roza. Jo, se edhe unë do procesoj gjuën. Gjoj më në fund u këthyën nga pushimet e ti maj elefantve, palmave, me majmunat, me tigrat, ku nuk e pash gjoj në rjetët sociale. Hipëm ku duhet të hipnim, na hipëm ku duhet të hipnim. Ok, po vjen shumë mirë. Hajde, Joy. Me gjesh një prilli, desha të pyesja. Cila është gënjeshtra që thot më shpesh një vajzë virgjër? Që thot më shpesh një vajzë virgjër? Nuk e di, kam bërë seks. Po një djali virgjër? Kam bërë shumë seks. Qëfar gënjeshtër e përdorë kur do të dalësh nga një situatë e sikleqme krevatore? Më dhëmë barku. Ose së gënjej fare, them shiko, nuk mundem për këtë arsye. Po nëse do përdorë jam dojnë gënjeshtër, do thoja, kam një dhimbje të të mërshme me barku, tani kam një therje, Kujdesni. Cilat politikanë e femra mendonë se kanë më shumë kujdes vaginal? Se di. Nuk e di, për nga jashtë, mua më përqenë shumë Grida Duma. Edhe mua. Dhe mendoj që... Ja, quna që ka në imenje. Dhe mendoj që ajo ka shumë klasë, brënda jashtë, u do. Si pas asaj që ke parë ti, mendojnë që ka disa politikanë shqiptarë më qefli vaginorë? Ku i kam parë? Nuk i kam parë, nuk e di. Se di. Se mund ketë qefli edhe jo vetëm vaginor, gjithë përfshirës, kështu që nuk e di, nuk... Tam, tam! Kemi mësuar prej tej rreth infekcioneve seksualisht të transmetueshme. Sa mirë që pas ke mësuar... Unë të kam ndjekur edhe unë, si që më ke ndjekur. Ignoranca në Shqipëri është seksualisht e transmetueshme apo seksualisht e ndalueshme? Seksualisht e transmetueshme. Duhet falur më shumë për mbrojtjen seksuale? Pa, duhet falur shumë gjithë kohës, natë, ditë, natë. Edhe për ata që nuk kanë vesh, që të pak të nëse dëgjojnë disa herë, kuptojnë që ka diçka dhe ata doshta duhet informohen. Pa tjetër, përdorni gjithë prezervativ. Mendojnë që midis atyre njërzve që të shkruajnë mesaje negative në rrjetet sociale, ka dhe si ata që eksitojnë për i tej ose për i... Pa, mendoj që disa shkruajnë negativisht vetëm që të marrin një reagim timin. Sepse kam frikë të më bëj një kompliment, nuk din si të raportohen me mua, dhe kështu që nga që janë të mësuar të komunikojnë në përmjet gjuhës të dhunës, shkruajnë dhunëshëm që të marrin një reagim. Çfarë do lloj reagimi, po të marrin një reagim. Pra duan vëmendje, po s'kan inteligjencën për të marrë vëmendje në mënyrën e duhur. Ne përdorin dhunën. Shumë gabim. E fundit. Kaq? Ja, e fundit. Kush e fiton Big Brother Brazil? I don't know. Një bukurosh? Ose një bukuroshe braziliane? Why not? Why not? Kaq? Kaq, Zhark, kisha... Menduaj që do ishe mu i keq. Jo, pak e sakt, se unë e ndjekë tabu pikalok, shu që i ka mësuar qëfar desha të mësoja. Në fund të sezonit, do të përfshi dhe ty në studimin që po bëjmë redh. Shqipëris. Dakor. Faleminderit. Faleminderit. Tava, tava. Shumë, faleminderit. Zoja Shtoksori.
kështu Zhak, ndërkohë që të pyeti Joey jashtëkësori, feedback-u i inboxeve, mesazheve që ndonjëherë shkruaj në gjuhën e dhunës, për të tërhequr vëmendjen që ti të paktën t'u kthesh një përgjigje. Tani flasim pak për këta njerëzit që e duan vëmendjen tënde me zor, qoftë edhe në terren. Qa, si ndihesh kur hecën rrugve, si ndihesh kur shkon të makina, a ke patur probleme që të kanë kapur njerëzit në rrugë, mu të kenë thënë në një fjalë, ne kemi një informacion të vogël që ndërkohë që pati një ngjarje të keqe televizioni Top Channel, ti në atë kohë gjithashtu vetë ke qenë në presion, sepse ke patur, me thonë, për një farë kohë, ke gjenë shpesh makinën e gërvishtur, të vjedhin pasqyrë. Po, makina është bërë copë, ndjekje, ndalesa në rrugë, te supermarketi, në dyqane, në punë, kudo që shkoj, është shumë e vështirë, jam pothuaj se izoluar. E para punës, sepse nuk e dëshirë të komentosh çdo ngjarje, çdo dinamik që ndodhë në një emision televiziv, sa ajo është një emision, është një punë. Dhe ti e di shumë mirë që për ne që punojmë në televizion, emisionet televizive janë punë. Po, kanë rëndësi, sigurisht që ti do japësh nga vetja aty, por është një punë, do fillojë dhe do mbarojë. Dhe ti nuk jeton çdo moment të ditës tënde me atë punë, se ne bëjmë edhe shumë emisione të tjera. Unë punoj në Tring, nuk e di nëse mund ta them, atje bëj emisione të tjera, kështu që gjatë gjithë kohës jam e angazhuar dhe me emisionet e tjera të cilat i xhiroj vet, nuk mund të jem e fokusuar vetëm në një emision. Dhe kështu që për mua ka filluar të bëhet e lodhshme dhe e bezdisshme para punës, sepse unë jam opinioniste, pra unë jap një opinion, nuk jap të nuk gdhën të vërteta në gur, nuk është unë gjilli im ai. Unë jap një opinion në bazë të dinamikave që ndodhin aty. Pra unë nuk gjykoj askënd, asnjë nga banorët, se unë nuk jam askush të gjykoj askënd. Unë jap një opinion mbi dinamikat dhe ngjarjet që ndodhin aty. Por fjalët e mia deformohen shpesh dhe kështu që të evitoj deformimin e fjalëve, mundohem që të flas sa më pak dhe të bëj sa më pak komente. Dhe ka filluar të bëhet shumë e lodhshme kur çdo kush të ndalë në rrugë për të thënë mendimin e vet, sepse mendimi jon vlen përsa kohë ne kemi të argumentuar. Dhe mua nuk më duket normale që të ndalësh një të panjohur në rrugë dhe ti thua që unë për këtë gjë e mendoj kështu, sa unë nuk të ndal, nuk ndal asnjëri në rrugë për t'i folur për vrimën e ozonit, ose se sa më intereson mua që ligji shqiptar të largoj moshën minimale dhe mos ta bëj më 14 vjeç, por ta bëj 16 vjeç. Unë nuk i ndal njerëzit në rrugë për t'i treguar atyre për pasionet e mia, apo për çfarë mendoj unë. Nuk e bëj as në rrjetet sociale, nuk e bëj as në rrugë, sepse kjo quhet edukat minimale qytetare. Pra, ti të vësh një kufi edhe të emocionit tënd, edhe të përjetimit tënd, edhe të deklaratave të tua. Nuk pra mund të bëjmë përmbajmë. Sigurisht që duhet të përmbajmë. Ne nuk jetojmë në xhungël, ne jetojmë në shoqëri demokratike, duam të bëjmë një shoqëri demokratike, dhe në shoqëri demokratike ka disa kufi, ka disa rregulla të mbarvajtjes shoqërore, dhe një nga këto rregulla thotë që ti të njohuri nuk mund ta ndalësh dhe t'ia shkulësh krahun në rrugë, sepse ti do të ndash me të mendimet e tua. Pra, duhet të jem dakord edhe unë për këtë bisedë që ne të dy bashkë duhet të dakordohemi, qoftë edhe për një bisedë. Ky quhet respekt. Ma nuk më duket respekt të më ndalësh në rrugë me dhunë edhe të më deklarosh se çfarë mendon ti. Sepse justifikimi është që unë të ndalë aty dhe unë po të respektoj. Do të ndalë në rrugë dhe t'japi mendimin e tyre. Dhe kjo është respekt. Mua kjo nuk më duket respekt, për kundra, zisë është fare respekt. Nuk është respekt. Po, ka qenë shumë e vështirë dhe i kam redukuar daljet. A ka qenë e vështirë edhe përpara se ti të kishe këtë profesionin e opinionistit? Po, e vështirë ka qenë edhe më përpara, dy vitet e fundit i kam reduktuar, po tani është edhe më shumë, shumë më shumë se sa përpara. Dy vitet e fundit ke reduktuar çfarë? Po, daljet, lëvizjet. Nuk ka qenë më jeta si më përpara për mua. Pra, duke parë që karriera ime ka ardhur gjithmonë në rritje, dy vitet e fundit unë që nga pandemia e tutje kam filluar të jem shumë aktive edhe në TikTok, audienca u zgjerua, u zmadhua, dhe kështu që kudo që shkoja njerëzit filluan të identifikoheshin me videot e mia ose me thënjet e mia, filluan duke përsëritur gjërat që unë them, që është shumë e bukur sepse për mua do të thotë që mesazhi ka arritur, por nga ana tjetër është pak edhe vështirë sepse nuk kam më jetë personale, private, duhet çdo gjë ta reduktosh, sepse ta bëjnë me gisht, bëjnë foto, ose duan të shfrytëzojnë në ndonjë moment privat ose intim, kudo që jeti. Se këto janë, unë mendoj se kjo është ana e bukur e të qenurit person publik, sepse të falin dashuri, ti ke frymzuar adoleshent pa fund. Po. Unë i kam parë feedback-un tënd me të rinj që frymzohen,
faqa jote tabu mbi të gjitha të rinj që kanë turp të pyesin prindrit e tyre për emocionet e tyre, për zhvillimin seksual që kalon secili, edhe për zhvillimin emocional, e kanë gjetur veten tek faqa e tabu, tek faqa jote, më thënë praktikisht i ke qenë si prindi dhe shoqja e ngushtë. Po, shumë adoleshentëve shqiptarë, kështu që ka dhe anën e mirë. Ende jam, ende je, ka dhe anën e mirë, kështu që edhe të takojnë, të përqafojnë. Sigurisht, sigurisht. Këto përvishrat e makinave, këto pasyrat, këto janë... E ke marrë vesh kush e ka bërë motën? Kemi ca shok. Shkem ti themi shok, e ka për një që ka të qunë. Jo, se ke marrë vesh, po mendoj që do kaloj. Është vetëm momentale, është kjo emocionet e mbaja të momentit në kontekstin ku jam. Këtyre personave që kanë të tila impulse nervozizmi, kur s'ke që bën, shpreja popullore, s'ke që bën gomarit i bisamarit. Shiko, shoqërit që janë pak të zhvilluara, janë shoqërinë të cilat smira, inati, zemërimi, nuk menaxhohen edhe aq mirë, sepse janë shoqëri që nuk e kanë të zhvilluara inteligjencën emocionale, inteligjencën emotive. Pra, ne vetëm kur kemi etikë dhe kur jemi të edukuar, fillojmë të kuptojmë që edhe emocionet tona duhen menaxhuar dhe ne nuk mund të themi çdo gjë që na kalon në mendje dhe nuk mund të përgjigjemi në mënyrë emocionale ndaj çështjeve të caktuara. Ka gjithmonë një kufi. Në momentin që emocioni jo dhe deklarata jo të cënon tjetrin, atëherë ai duhet stopuar, kaq. Zhak, adoleshentet, ky brez i ri, se paka shumë të ndoqa tek shtëpia me famshme, ku ti fole për moshën tënde, edhe paka shumë afër një brez jemi deri diku, ne dhe çunat e bandës, ne po shohim 30. Ne po shohim këtë brezin e ri, që janë tani, që ndërkohë ne, ku kemi qenë mosha e tyre, ne shifnim Dragon Ballin, ndërkohë ky brez i ri tani, po nxjerrin foto dhe kur dalin foto me buqet me lule, kthejnë patjetër vithet të pasmet, edhe çunat e dalin në foto patjetër me orën, me timonin, me muzikën, me këngët Un kam lek. Sepse kush është i varfër brenda, do patjetër të balancojë varfërinë e vet, duke treguar pasuri të jashtme. Pra, prandaj ne jemi kaq të dhënë mbas veshjes, mbas dukjes, mbas gjërave, mbas materias. Sepse ne nuk e kemi kuptuar që gjërat më të bukura në jetë janë falas, edhe gjërat më të bukura në jetë ndodhen brenda nesh, jo jashtë nesh. Kjo është arsyeja dhe këtu ndikon shumë në sociale. Fjalia që ne kemi bërë him, bravo Zhak, më dole fix në fjalë. Aty ku doja. Aty ku doja ti. Fix në fjalë, dashur. Dhe kështu që kjo është arsyeja. Well, revolucioni seksual ka marrë çik për kot në Shqipëri, nëse në Amerikë... Sepse revolucioni seksual në Shqipëri nuk e ka një nisëm intelektuale. Pra, revolucioni seksual nuk mund të shihet vetëm si promiskuitet, pra si liri për të kryer marrëdhënie seksuale me këtë duam. Nuk është kështu, edukimin seksual përkundrazi të bën që ti të krijosh një filtër dhe të mos angazhohesh seksualisht në moshë shumë të vogël. Të gjitha të dhënat e shteteve të zhvilluara ku zbatohet edukimi seksual, i thonë, të gjithë të rinjtë që kanë marrin edukim seksual që në moshë të vogël, kryen ose aktivizohen, fillojnë jetën e tyre seksuale shumë më vonë, sepse kanë informacionin e dur, kanë njohuritë të dhura, sepse e dinë çfarë ndodh, sepse nuk duan të shkelin asnjë rregull, nuk duan të rebelojnë askujt, sepse e kanë lirinë për ta bërë atë zgjedhje. Dhe kuptojnë që nuk është ajo gjëja më e rëndësishme e jetës së tyre, nuk është që duke kryer marrëdhënie seksuale ato do bëhen më të mirë, më rebel, më in se sa dikush tjetër që nuk i ka bërë. Ato janë zgjedhje personale. Dhe nuk na bëjnë më të mirë apo më të këqin, nuk janë zgjedhje për të cilat ne duhet të krahasohemi. Janë zgjedhje personale që i bëjmë për veten tonë që ne të ndihemi mirë, jo për t'i treguar të tjerëve se kush jemi ne. Zhak, urdhra. Kur kalon në rrugë dhe një djalë të fishkëllen. Po. Ti si ndihesh? Nuk e kthej kokën, unë s'jam qenë të më fishkëllej asnjë. Kam emër që jam Zhakin e Katarin. As mace, as qen, jam njëri. Sepse javën e kaluar, ka qarkulluar në... Nuk e kthej kokën unë fishkëllima në rrugë, nuk absolutisht jo. Nuk është një mënyrë komunikimi. Është fishkëllima për ty dhunë verbale? Mua nuk më pëlqen, është tallëse dhe ulëse fishkëllima për mua. Më thonë...
Po kjo me të thith me fare, fare, jo, jo. Jo, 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 ajo tregon një mangësi në joshje. Pra, ti, kur ti nuk di si të josh është një grua, si të amiklosh një grua, si të qëndrosh afër, si të tërheqësh vëmendjen e saj, je kaq i paditur sa di vetëm të fishkëllesh. Pra, bazik fare. E di pse të pyesim? Se në fakt është një faqe memesh në Instagram. Që quhet fishkëllima? Po kanë bërë meme. Nuk quhet fishkëllima, po kanë shkruajtur fishkëllima, po na del dhunë psikologjike Jacqueline. Tani, kur ti je një kur ti ecën në rrugë dhe një djalë ty të fishkëllën, mua ajo kompliment duk më duket. Mua kur një djalë më ndal në rrugë dhe më thon sa e mirë je, sa e bukur je, të hëngsha këto, të hëngsha ato, ato nuk janë komplimente, ato janë ngacmime. Komplimenti është kur ajo që ti thua mua më bën të ndihem mirë. Kur ajo që ti thua, mua nuk më bën të ndihem mirë, atëherë ajo automatikisht cënon, pushon së qënuri kompliment. M'fal, ë? Me leje, ne si Why Not kemi një pyetje. Po. Kush është flirti më i bukur që të ka bërë një mashkull, që ke thënë, "Okej, ky ditë gjuaj. Ky pas ka lëvizje, he's got the move." No? Kur Sjellja ka qenë fisnike, jo, mendja josh. Nuk josh trupi, nuk josh veprimi, nuk josh materia, po mendja. Sapo sexual. Sapo sexual. Po se po, po kur kur ti bën seks me mendjen time para se të bësh me trurin tim, atëherë ajo quhet joshje që un pëlqej. Po. Kështu që si mund të joshi një mashkull ty? Duke qenë i edukuar si fillim dhe duke qenë inteligjent, pra një njeri që është inteligjent, do ta kuptoj shumë mirë se kush jam unë dhe çfarë janë gjërat që mua më pëlqejnë. Do t'i kapi më njëherë në ajër dhe do e kuptoj që nuk duhet të bëj gjëra shumë të vështira, rritje madhështore. Duhet thjesht të jetë i edukuar edhe të di të raportohet me mua në mënyrë shumë të qetë, kulturuar, të edukuar, pa pasur frika. Qa do më thot kjo, pa më luftuar mua, ja, kjo ka pedania të drejtave të njeriu, tani është agresive, kjo i urren burrat, nuk është e vërtet, unë nuk i urrej burrat, unë i dua burrat, janë qenie të mrekullueshme, por raportohem me një burr i cili s'ka frikë nga unë, dhe i cili nuk tenton të më kontrolloj, ose të më zhbëj, ose të më denigroj, qoftë edhe duke më fishkëllyer, më sill një lule, s'ka nevojë të fishkëllesh. E kush e thot këtë, Zhaku është shumë e ëmbël, Zhaku vjen dhe i përshëndet të gjithë. Zhaku sa herë e kap kamera, mi mbroma si jeni, kur do të jetë sa ko mund ke që ka filluar një emision apo një program, momentin e parë që ti ke radhën tënde për të folur, ti thua mi mbroma dhe si jeni fjalia parë. Janë detajet të vogla që kuptohet qartë karakteri jot. Ti e vërtet nga jashtë, je femër e fortë dhe ke pamjen e kapedanes, po brënda, jam e bindur që je shumë e ëmbël, shumë jam e ëmbël, jam e butë, por Shqipëria është një vend që njerëzit e edukuar, naiv apo të ëmbël, automatikisht i quajnë si budalla. Dhe po, dhe fatkeqësisht për një njerëz të mirë, për një njerëz të mirë thon, ai është djalë i mirë i shkreti. Pra vetëm fakti që ne i ngjisim atë epitetin që ai është një djalë i mirë dhe është i shkret, ne na bën të kuptojmë që këta djemë të mirë ne nuk i duam fare. Ne duam vetëm ta macho gango, që nuk janë djemë të mirë. E ke vënë që ka ndalë në mod, macho gango, edhe të rinë, pra ndalë, këthejmi të ka adoleshenta që veç po bëjnë si gango. Pra një djalë i mirë dhe një djalë i edukuar, nuk është i shkret fare, është një djalë i mirë dhe i edukuar, pik, aty është pika në fund të fjalisë, jo i shkreti, pa i shkret fare. Gjithashtu janë dhe çokolatat që kemi në Why Not, janë çokolatat e Mon Amour. Këtë radhë kemi modele ndryshe nga herët e kaluara. Po jo, këto që ka modele që kemi patur gjithmonë. I ke këtu këto. Të ndryshmet janë aty. I ke po, urzo, se isha që këtu. I ke qef çokolatat me ndryshe. Nuk i kam shumë qef, po do t'a marrë një nga Mon Amouri. Pa tjetër. Po marrë këtë, që është me disa ngjyra. Thank you. Ngjyra, ngjyra, ndërkohë, këto janë... Çokolata. Edhe këto janë çokolatat, janë po të njëjta si ato, po mbushjen e kanë pak më ndryshe. Okej, do marrë këtë. Me pistak. Sa të mira. Janë fantastike. Po mi që more, po hajë më tërë. Okej, po hajë. Gëzuar. Gëzuar, zemër. Ti e more me velvet cake. Mm,
shumë. See me right out on a sunset on your colored TV screen. Out of fun and I can't get if you know what I mean. We must do the left of me. We must see the right. Çuna tan ka qenë ku kemi patur Dafina Zeqirin, oh. E cila është the best of the best, okay, për mendimin tim, yes. Gjithashtu dhe të shumë tjerëve. Dhe banda i ka lënë goj hapur. Ai Rub Caso që shikon aty vokalisti, bravo. I ka rënë kitarës me dhëmb. Bravo. Ka bërë akrobacira me Dafina Zeqirin, e ka lënë Dafinën goj hapur. Bravo, e normalisht duhet një ngjanim i tillë. Bravo, Djema. Ledi, Klevi, Dori, Rubi, the best of the best. Bravo, Djema. Atere, sukses. Bas tilo i ngranimi, hëngrëm çokolatat. Pim. Pim për t'pir, a, bukur. Dhe të shtu unë duat të viktu, të emisioni jo, të është, sigur ka marrë për pushimet, relakso. Zemra ime, why not? E bra, why not? Zhak, për parë se të fillon të banda, po diskutoni me njëra tjetër të pjesën e Tangëllikut. Të lutem, a mund ma japësh një opinion tëndin për nivelin e Tangëllikut në Shqipëri? Unë, si që të thashe dhe ty, mendoj që në Shqipëri, Shqipëria është një vënd kaq i vogël, me kaq pak banorë, ne njihemi të gjithë me njëri tjetër, jemi komshi. Dhe mua më duket të absurde të bësh Tangëllik, sidomos kur je personazh publik në një vend si ky ynë që është edhe i varfër në të gjitha drejtimet. Dhe kur më thon njerëzit pse je ti kaq e thjeshtë, apo unë nuk është jetoj në Las Vegas apo ose në Hollywood me Demi Moore, që kam komshie. Unë këtu kam Bedrien komshie, kështu që nuk ke shot arsyesh me që ti bëj Tangëllik Bedrie. Tamam. Jo vetëm unë, po të gjithë, të gjithë. Është vendi shumë i vogël, jemi të gjithë kushuri të njohur me njëri tjetrin, kështu që më duket absurde. Niveli i Tangëllikut. I Tangëllikut, po. Mendoj që duhet jemi me këmbën në tokë, mos harrojmë nga kemi ardhur, kush jemi, etj etj. E drejt, e drejt. Tash, Zhak, ne këtu në Why Not mbajmë gjithmonë për lojrat tona. Po, o bo bo. O bo bo. Jemi në Why Not, bëhemi gati për lojën e telefonit. Alo, alo, alo. Ty të dëgjoj. There's a new town to go, down it go, yeah. Sepse e një të ri, dhe në qas të bashkë të duha, e ka do, tek shto njeri.
Atere, është, ledzo situatën e parë. Roza, të marri në telefon nga një revistë njohur, e të pyesin për tre arsye pse duhet të rish beqare. Por ti ndërkohë sa po ke ndarë mendje se ky vit do të jetë vit çift. E, kështu, mizhat, diqa, Angeli, duke na rënë telefon, në zemë. Mama, po janë një sekundë. Tanini. Alo? Po? A, përshëndetje. Që ka një revistë? Po, që revistë e është pëti? Cila revistë jeni? Po, revista Living. Revista Living, shumë mirë. E, shumë sukses kishit me Zhakun në Kopertinë aty. Super foto. Qëfar më kërkoni për Kopertinë? Ah, një intervist. Një shumë mirë. Intervist? Kur, kur, thoi? Tre arsye pse një femër duhet të ri single. Po, më këtë vit e kam darë mendjen edhe të martohem, më i zemër. Jo, jo, të lutem, kjo është informacion i brendshëm, nuk kam se ta di njeri. Por, tre arsye. Po, prisë jam me një shoqër, masë po mbledhim ide bashkë. Atëherë, arsyeja e parë pse një femër duhet të ri single, është sepse... Bën më shumë para. Bën më shumë para. Po. Shnoje. E dyta, një arsye pse një femër duhet të ri single, është se... Kënaqet më shumë. Kënaqet më shumë. Kënaqet më shumë, bie më pak në depresion, ka më pak halle, ka më pak probleme, ka më pak angazhime, ka më pak përgjegjësi. Okej, një femër duhet të ri single sepse kënaqet më shumë. Sistematikisht. Ta them të tretën? Të tretën arsye... Duhet të jetë vetëm sepse një grua nuk ka nevojë për dikë tjetër që të ndihet e plot. Është ajo është tërësisht e plot. Okej, arsyeja tjetër është, një grua duhet të ri vetën sepse nuk ka nevojë për një person tjetër që të ndihet e plot. Një grua mund t'ja dali vetë, t'ja plotsoj vetë vetës të gjitha. Ajo është e plot në unicitetin e saj. Është e plot vetë ashtu si është. A ju pëlqejnë arsyet? Po, të lutem aty tek revista, mund ta shkruani Roza and Zhaku? Faleminderit shumë. Ju përshëndes, kalof si mirë. Zemër sa mirë që më rapë këtë telefon me ty. E pra. Se kisha qënë vetëm? Do ja kishe dalje dhe vetëm, po. Atër, Zhaku, të merë në telefon në ambasada amerikane, e të thotë, Zhaklin, na duhet propozimi ytë, cila pjesë erotike do të bëj statuj të madhe në parkun e liçenit. Mund të zgjedhësh nga të dyja gjindit. Si do t'i përgjigjesh? Do bëja i telefonin? Përshëndetje, si jeni? Po? Po, Zhaklin Legatari, jam urdroni. Au, po, ju jeni nga ambasada amerikane. Po, ju doni si, urdro, me pjesët erotike të... apo të organeve gjenitale, ju qa doni të bëni, doni të ndërtoni një statuj të parku i liçenit, ku shkojnë të gjithë, nga i madhe dhe i vogël, familjar. A, e kuptova, e kuptova. Doni të bëni diçka të ngjashme me Davidin e Michelangelos. Po, shumë mirë e keni menduar, shumë mirë. Unë mendoj që ju mund të inspiroheni nga Venera e Botticellit, ajo kuadro e famshme e keni parasysh, dhe gjithashtu nga Davidi, Michelangelos, ju e dini që organe gjenitale në grekët e lasht ishin të vogla në mënyrë që ato mos dukeshin vulgare, që shumë të inspirohen nga këto dy vepra të mëdha arti dhe të shikoni të gjeni diçka të mesme që i përshtatet edhe kulturës shqiptare. Doni një takim të mëtejshëm që të konsultohemi kokë më kokë, pa tjetër, pa tjetër. Ha, okej. Po, po, do flasim në përmjet WhatsAppit. Po, ndërko, sugjerimi imi ishte i vlefshëm? Faleminderit. Faleminderit. Ja ta falë shumë, por ja dola. Me leje për pos lojës e telefonit më dole në tem. Ti ke tatuash këtu, më i motër? Po bra, i kam të dyja, pra ndaj e me ndova. Kam Davidin, nuk e hap do tani, kam Davidin e Michelangelos. Edhe këtu kam Venerën e Botticellit, edhe këshu që i kam të dyja. A ti Davidi e bënd qiqi ndo njerë? Jo. Këndë më t'i vesh është të brëndshme? I vesh, ja kam vesh. Ja bëj këshu letre, i bëj edhe striptease. Ra, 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 ra. E, në brëndshme. E dashur, situata e dytë, ma lezoj. Ta lezoj unë ty. Roza, të marri në telefon nga Silje Pëdës, vetë doktori, e të thotë, Roza, kam shumë respekt për ty.
të ftojmë të bësh pjesë e fushatës për zgjedhjet bashkiake. Të duam ty. Dhe presim edhe sugjerime nga ty. Oh, la la! Si hapë, si një numër, si hapë. Hapë, mi se do jetë në një rëndësishëm. Me vërte? Sigurisht, në ndjen nga Zilja. Alo? Për shëndetje? O, oh, doktor Berisha! Për shëndetje, si jeni? Doktor, e di sa sukses ke pat kur erdhe në Why Not, sa të kam pëlqyer të gjithë. I ke bërë për vete të gjithë të rinë shqiptarë, më vjen shumë shumë mirë që po flasë me ty sërish. Po! Shiko, inderuar, unë personalisht nuk jam marrë kur me politikë. Dhe me thënë të drejtën, kur nuk do të merresha. Me kënaqësi mund të të suportoj, edhe mund të vi prezente, po jo vetëm tek ju, po të çdo politikan që shkon në mendje Roza, ta ftoj Rozën e vente, por të ndjek dhe të jem fanatike dhe të jem pjesë e një partie politike, nuk e kam bërë kur dhe nuk do ta bëja kur. Por, unë di që ju keni marrë Betin, keni marrë mikeshën ti me Beti, Beti Njoma, kështu që është një sugjerim shumë i mirë nga ana ime, që të vazhdoni me Betin. Kalofsh i mirë, ju përshëndes. Bravo, Roza. Nuk me emi me politikë, shpirt. Jo, në dëkord me të. Kalojmë të situata e dytë. Zhak, po? Të telefonon Robert Alia dhe po? Të thotë, Komo sa va, Zhak, bien? Ty e magnifik. Merci, Berti. Dua të të ftoj në 28 orëshi në filmit. Në juri dua të të ftoj, se më pëlqen. Oh. Por, ma ki pa kujdes Kristin. Se Kristi është aktor të kaj filmi, se Kristi pikturon. Alo? Ose ka që ta marrësh me të mira, kur të ti. Alo? Po, më Berti, si e? Qa bën? Si është moza? Mirë? Po, do më ftosh? O, sa bukur! Erdi prapë, do bësh filmin. Shumë mirë, sa zgjatë? Juri? Unë? Po jo, Berti, jo, po jam do t'juri, unë s'kam baruar për teatr, as për film, ku e bëj do t'juri unë për atë? Unë jam aty për dhënë opinione. Kristi, po ku mori pjesë Kristi? Kristi ishte brënda shpis, ku? Që më thua, më Berti, është film i vjetër? Po jo, më Berti, jo, nuk jam unë për të punë, Berti. Nuk jam unë ke plot aktore shqiptare, merë Evën, Eva Alika, i fikë se ke. Unë të subërtojnë këshu në rrjetet sociale, po jo, më Berti, jo, s'jamë për të, s'jamë, Berti, s'është për mua jo gjë. Ja, unë këshu si opinioniste në për emisione, po jo, jo, kritik filmi tani, jo, më Berti, është shumë larga jo për mua. Po unë të falenderoj shumë që ti më respektone dhe do të më zgjedhësh si juri. Shumë falimderit, shumë po jo, më vjen keq, Berti, më duhet ta refuzoj, të fala mozës, të fala gjithve, ju pus, ju përqafoj, miru pafshin. Edhe është një grua e mrekullueshme, është një zonjë grua që unë adhuroj. Fantastike. E një elegancë të jashtëzakonshme në të folur, në të shprehur, në të menduar, është thjesht një grua e mrekullueshme. Fantastike, po kjo duket. Duket tek Roberti, tek Kristi. Po, po. E dashur, kalojmë në situatën e tretë për ty dhe të fundit. Po ti? Ke edhe ti një situatë të tretë? Kam edhe, po, po të lexoj unë tënde një. Okej. Okay. U jam fal. E pra, është rreth jote. Atëre. Roza. Okay. Të marri në telefon gocat e stripit. Strip club. Dhe të thonë, Roza, e dim që sot ke Zhaku në studio. A do t'i thuash të thonë në një fjallë të mirë për ne, se vetëm ajo ditë nga vlerësoj? Oh! Wow! Alo? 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 Alo, Roza? Jemi gocat e stripit. O, që kemi? Si e zemra? Po, po, e kam Zhakun, me Zhakun jam tani, më thuaj. Të fala, bëj të fala. Ke të fala nga Zhaku. Ti dhe gjitha gosat keni të fala. Gjitha. Keni të fala dhe nga Gledi, se po më thonë qunat. Gledi, vë përshëndet dhe Gledi. Po, se jemi në studio. Ti bëj support Zhaku. Në Instagram e keni fjallën, rjetë apo këshu... Duhet të thoni vetëm që strip klabët janë për të shijuar në çift edhe it's done.
Zhaku thot strip clubet janë për të shijuar në çifte and it's done. Ndërko, më falni mua se u ofendova unë këtu. Po unë s'u kam suportuar juve. Ha, jo, e di keni. E di, mirë, mirë. Po prapë, unë sa herë që bëjmë darkat e Why Not-i sjell gjithë stafin tek stripi. Pa tjetër, përzim gjithë stafin aty rrëmuj. Po, e di, e di, falim deri të shumë. Dje ma pijet fala se rën tjetër. Yes. Falim deri të shumë. Zhaku ka shumë konsiderat për ju gjithashtu. Po. Sepse striptistet janë balerina mbi të gjitha. Po, sigurisht janë balerina. Dhe prandaj them që në një strip club mund të ikësh edhe në çift. Strip clubet nuk janë vende të errta ku burrat shqiptar të shkojnë dhe të angazhohen në marrëdhënie seksuale jashtë martesore. Janë balerina të cilat ofrojnë një spektakël, performojnë dhe ky spektakël dhe kjo performancë mund të shijohet nga të gjitha gjinitë. Pra mund të shkosh edhe në çift. Mund të shkosh edhe në çift, të marrësh të dashurin tënd dhe të shkosh aty ajo balerina, edhe nëse është e bukur, nuk do të thonë që do të shkatërroj bukurinë tënde apo do josh burrin tjetër. Gra ngjani më të bukura mes grave të bukura, mos keni frikë nga bukuria e grave të tjera. Sa bukur, besoj se e dëgjuat goca. E dëgjuan dhe mbajtën shënim. Faleminderit shumë, ju puth fort, shifemi. Okej, situata ime, tre. Këto ishin tre situatat e mia. Po, e imja tani e treta. Po, tani do ta lexoj unë për ty. Zhak, po. Të merr në telefon Ministria e Turizmit e të thot, Zhaku, na duhet mendimi yt. Cilin plazh të bëj për nudistët? Na ndihmon dot? Ti vendos plazhin dhe vendosi dhe emrin e plazhit. Ministria e Turizmit. Po, mirëdita. Përshëndetje. Po, Zhaklin Legatari jam. Urdhro nga Ministria e Turizmit? Po. Po. Kush e u dha numrin? Një miku im shumë i ngushtë? Ah. Okej. Po, kshu janë këto. Kshu janë këto. Pra, ju doni të realizoni një hapësirë që të jetë në plazh, që të jetë për të gjithë ata që kanë dëshirë të bëjnë plazh nudo, edhe shqiptarët të huaj. Po sikur është një hapësirë e tillë, një plazh i tillë, para se të arrish në Sarandë, si ka emrin, si jam bajmënd. Po e di që është, po. E di që është. Po, doni një tjetër. A, doni një tjetër. Dhe kërkoni që unë të gjej emrin. Për emrin do më duhet pak kohë, me gjithë ato epiteti parë, ose mendimi parë, ose emri parë që më vjenë në mendje është Lakuriqolandia. Lakuriqolandia. Po mendoj që ndej nga jugu, ose dhe nga shëngjini, mund të gjeni disa... Nga gjipeja? Nga gjipeja, gjire, të izoluara dhe të sigurta ku ne mund të marim rezidili Lakuriq. Po, po duhet pak më shumë, po. Po edhe unë mendoj që është një vendim që duhet analizuar pak më mirë, duhet menduar pak më mirë, duhet parë situata në terren, duhet menduar pak më mirë edhe për emri, që tjetë më ketë, që me shkurëtër, që të arrinë edhe të huaj, të thonë letë, se Lakuriqolandia është për të bërshaka, po është pak e vështirë për të thonë nga një Amerikan, Lakuriqolandia. E shumë, znaj. Kështë që, po, si ide më duket fantastike, unë jam pro, lirive seksuale, ju e dini pse jo, pse mos ta kemi dhe ne, të jetë një mënyrë shumë e mirë, se si të të rishim turistu huaj edhe në vëndin tonë, por do menduar mirë Ministria e Kulturës, kështë që lëm një takim javën e ardhshme, po, po, mirë pafshim, faleminderit. Zhak, je precize, je pa parë, zemra ime. Kjo ishte loja e telefonit në Why Not? Alo, alo, alo! Zhak, urdhëroj dashur. Jemi në fund të emisionit. Po. A u knaqe? U knaqe shumë, në fakt. U knaqe shumë, e ke shumë të pasur për emisionin, më pëlqen shumë emisioni. Pëlqen? Nga hera e fundit që ke qenë, studioja ka qenë ndryshe në atë kohë? Po, ka qenë ndryshe dilje që atje, nëse nuk gaboj. Edhe është më pasur, është më bukur, por emisioni jot më pëlqen sepse ka shumë dinamikë, ka shumë situata. Pra nuk është një intervistë e thjeshtë, po intervista është e pasuruar me shumë elemente. So, like edhe më shumë akoma do kishte. Edhe më shumë akoma do kishte zemra ime. Se mos do në i loj tjetër. Jo, nuk duho as i loj tjetër. Pra daj të mbajtu me hatër. Faleminderit. Edhe tam duke ditur aftësinë tënde të komunikimit,
Menduam që do ishte perfekte në improvizim situatës në lojën e telefonit. Faleminderit. Po, kjo ishte lehtë dhe e bukur, me thënë drejtën. Jam e gatshme edhe për situata të tjera. Ha. E dashur, duke qenë se jemi në mbyllje të Why Not-it, edhe Zhaku është kapedania e të drejtave të grave në Shqipëri. Përpara se ta mbyllim emisionin, a do të japësh një mesazh për femrat? Shit te kamera 7. Haj 7. Kamera 7 është ajo gruaja në periferi të Shqipërisë që nuk guxon të dalë nga ajo jetës këtër që ka, me presion psikologjik nga familja, qoftë nga prindrit që nuk e kuptojnë të zhvillohet si do, të ndjeki shkollën që do, të ndjeki ëndrrën që do. Qof nga burri që e përsekuton, i bën presion, etj. Unë vetmja gjë që dua t'i them grave shqiptare, e vetmja gjë që dua t'i them grave shqiptare, sepse të gjitha këto që ti përmend edhe rendite janë të vërteta, është që këtë vit të zgjedhin veten e tyre, të duan veten e tyre, nëse ne nuk duam veten tonë, nëse ne nuk e respektojmë veten tonë, vendimet tona, nëse ne nuk falim gabimet tona, atëre asgjë s'ka kuptim. Askush që është jashtë ju nuk mund t'ju ndihmojë nëse ju nuk vendosni të ndihmoni veten tuaj. Nuk ka prind, miq, motër, familjar që do t'ju ndihmojë nëse ju nuk e keni vendosur të ndihmoni dhe të lironi veten tuaj. Çdo gjë nis nga vetja. Ndoshta këto fjalët e mia janë të pakuptueshme dhe surreale për shumë gra që jetojnë në vise të larta, në vende të largëta ose në vende më rurale, por nëse ti ke një ëndër, ke një dëshirë dhe çdo gjë të duket e pamundur dhe të gjithë rreth teje të duket sikur po luftojnë që ti të largohesh sa më shumë te dëshira jote, unë thjesht të këshilloj që ti të shkosh dëshirës tënde deri në fund, se kjo do të thotë që ti të zgjedhësh veten. Të realizosh ato që ke në mendjen tënde. Dhe mesazhi që jap gjithë publikut është që urrejtja ju bën dëm, duajeni veten, sa më shumë dashuri. Dashur, bëjmë gryllën bashkë, të najsi që t'kisha. Je papar, mos u shteroftë energjia. Faleminderit edhe ty. Paç gjithë jetën zë për të folur dhe gjithë ata njerëz të ndjekin. Faleminderit edhe ty. Amazing, Rozalinda Katar. Shumë mirë, I love you. I love you too, shpirti. Okej, bëjmë gryllën e majtë. Wow.